Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, duke uruar që truezat tuaja të jenë të begatshme e mbi të gjitha, zemrat tuaja të jenë të mbushura me mirësi, me lejoni që t'ju adresohem me pak fjalë. Viti 2017 nuk ishte i lehtë, por nuk i mungua në sukseset në fusha të ndryshme. Si shtet dhe si shoqëri demokratike, ne arritëm që me sukses të mbajmë dhe përmbyllim zgjedhjet nacionale dhe ato lokale. Arritëm të bëjmë hapa tjerë vendimtar, duke shtrirë sovranitetin ton në çdo kënd të shtetit ton, duke zbatuar marrëveshjen për drejtësi në komunat veriore të Republikës së Kosovës. Po ashtu, fuqizuan sundimin e rendit dhe ligjit dhe pavarësinë e gjyqësorit. Jemi dhe do të mbesim kampion rajonal në luftën kundër terrorizmit dhe radikalizmit të dhunshëm. Zhvillimi ekonomik i vendit tonë vazhdon trendin pozitiv. E konsideroj sukses të pa diskutueshëm progresin që Kosova ka shënuar në indeksin e të bërit biznes, të publikuar nga banka botërore. E nënshkruam kontratën më të madhe financiare për ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, një investim me vlerë mbi 1 miliard euro e që do të gjeneroj me mira vende pune. Zonja dhe zotrinë, vitin tjetër shënojmë 10 vjetorin e shpallis e pavarësisë e shtetit tonë. Ky jubile duhet të shërbej si motiv shtesë për të shënuar progres vendimtar në konsolidimin e shtetit tonë në arenën ndërkombëtare. Kjo në mas të theksuar do të varet edhe nga përkushtimi ynë për të arritur një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve ndërshtetërore ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Serbisë. Për më tepër, vitin tjetër duhet që pa humbur kohë të kryen punët e tjera të rëndësishme, si ratifikimi i marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare me Malin e Zi, për të dhënë fond izolimit dhe për t'i hapur rrugë liberalizimit të vizave nga Bashkimi Evropian. Do të përfundojmë transformimin e FSK-s dhe do t'i themelojmë forcat armatosura të Kosovës. Të arriturat tona bëhen edhe më të mëdha kur kujtojmë se ku ishim vetëm dy dekada më parë. Kemi kaluar vite të tëra të diskriminimit e represionit, të luftës e shkatrimit, të dëbimit dhe gjenocidit. Por, gjithmonë kemi ruajtur besimin dhe përkushtimin për një të ardhme më të mirë, për një shtet dhe për një shoqëri më të mirë. Falë këti besimi e përkushtimi, sot jemi duke jetuar dhe përjetuar lirinë, e cila vetëm disa vite më parë ka qenë vetëm një ëndër pothuajse e paarritshme. Tani, kur jemi në kulmin e përpjekje për të mbytur kapitullin e së kaluarës së hidhur dhe në prag të shënimit të 10 vjetorit të pavarësisë sonë, i kujtojmë me respektin më të thellë të gjithë ata që sakrifikuan për të bërë realitet ëndrrën tonë. Ne u mbetemi mirënjohës miqve tanë ndërkombëtar që na përkrahin vazhdimisht. Qëndrojmë të bashkuar në përpjekjet tona për konsolidimin e shtetit tonë dhe që Kosova të zë vendin e vetë meritor në mesin e kombeve të lira të botës. Si gjithmonë, qoftë në moment e hidhrimi apo gëzimi, ne ndajmë dhimbjen por dhe krenarin me familjet e dëshmorëve, me invalidët e luftës, me familjet e të pagjeturve. Në natën e ndrimit të moteve, ju ftoj të gjithëve të ngrejmë një dolli për familje tuja për gjeneratën e re, e cila po rritet e lirë në një të ardhme të sigurt gëzuar.